Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Përjetoi humbje drastike të peshës, por edhe pse takoi 100 doktor, përgjigjet e tyre vazhdonin ta bisnin. Maria rreth 2 vjet e gjysmë më parë përjetoi dhimbje stomaku, por edhe më e çuditshmja ishte se kishte humbur peshë të pashpjegueshme, kështu që ajo ndërpre ushtrimet dhe u përpoq të hante më shumë. Kjo nuk ndihmoi në fakt, ajo vetëm u përkeqësua. Mjeku i saj nuk mundi të gjente ndonjë gjë të gabuar në të, por në harkun kohor të disa muajve të shkurtër, ajo kishte humbur 30 kg dhe filloi të dukej e dobët dhe keq ushqyer. Ajo ju nënshtrua mirë atesteve dhe procedurave nga të gjitha, por pa rezultat. Nuk ishte kancer, nuk ishte AIDS, nuk ishte një infeksion bakterial, askush nuk ishte një përgjigje për mua, tha ajo. Ndërkohë shëndeti i saj vazhdonte të përkeqësohej. Pesha e Maries kishte rënë shumë, ndaj u dërguar në spital. Ajo u pranua për sindromi humbjes, kur dikush vazhdon të humbas peshën dhe muskujt në mënyrë të çuditshme. Por mjekët akoma nuk ishin përgjigje sepse po ndodhte kjo dhe se si të shërohej. Maria u përpoq të hante më shumë, por ajo gjithashtu filloi të kishte diarre të tmerrshme. Në kërkimin e saj për të marrë përgjigje, Maria përfundoi duke takuar rreth 100 mjek. Asnjë prej tyre nuk mund të jepte shumë shpjegime. Unë po ha vazhdimisht, por kam humbur 1/3 e peshës trupore, u tha Maria mjekve. Ajo ndryshoi në mënyrë drastike stilin e saj të jetesës, sepse ishte shumë e dobët për të dalë nga shtëpia për një kohë të gjatë dhe diarreja shpesh e mbante atë larg nga të bërit një gjumë të mirë. Dua vetëm që një ditë kur unë nuk jam e sëmur, kam harruar se si ndihesh, tha ajo. Për habin e Maries, profesionistët mjekësori thanë se kishin përgjigje shumë reale. Doli se sëmundja e Maries ishte aq e vështirë për t'u identifikuar sepse ajo kishte shumë probleme. Ata gjetën probleme me pankreasin e saj, shenjë të E. coli në zorrën e saj dhe sëmundje të tjera të ndryshme për shkak të keqpërdorimit të ushqyerësve të ndryshëm. Ata gjithashtu zbuluan se ndonse sëmundja e saj nuk ishte psikologjike, Maria kishte shumë frikë dhe dyshime lidhur me besimin e saj në rimëkëmbjen e vetes. Unë jam bërë kaq e izoluar dhe jeta ime është bërë kaq e vogël, tha ajo. Ndoshta mund të gjeja një punë, ndoshta unë mund të kisha një hobi. Unë nuk e di më se çfarë është kjo, tha ajo. Nuk e di sa herë kam dëgjuar jo ose nuk e di, ose ju jeni përtej asaj që shkenca mund të ndihmoj. Ne nuk mund të bëjmë asgjë për ju, tha Maria, dhe ajo vazhdon të jetë mbushur me gëzim dhe shpresë për të ardhmen. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.